pritje e një zë vëmësuesi për Michael Ngoo. Kryeqytetasit janë kthyer një piste të vjetër, një dëshirë e madhe, teksa do të përpiqen edhe gjatë këtij anari të joshin ish sulmuesin e kombëtares Kristal Abazaj. Tirana mbylli një vit perfekt, të vetëm në krye të shkëputur me 5 pikë nga vendi i dytë. Bardheblunjtas që kanë ndërmend të lëshojnë kreun, por me qetësi po përgatiten për pjesën e mbetur të sezonit, me një objektiv të vetëm dhe të qartë, titullin kampion. Kryeqytetasit nuk shqetësohen shumë edhe për zërat që sjell Mercato, por dëmtimi i rëndë që ka pësuar Michael Ngoo i detyron të gjejë një zgjidhje në tregun e transferimeve. Ngoo është një pikë referimi në majën e sulmit, pavarësisht formës jo të mirë, por në kushtet ku në rastin më të mirë rikthehet në mars, detyrojnë trajnerin Shej dhe stafin drejtues të gjejnë një zgjidhje. Sipas Panorama Sport, Bardheblunjtë janë rikthyer edhe një herë një dëshire të vjetër, sulmuesit Kristal Abazaj. Aktualisht Abazaj është në fazë rikuperimi pas ndërhyrjes kirurgjikale që u nështrua në shtator në gjuhë. As Abazaj nuk e ka fshehur kur dëshirën për të veshur fanellën bardheblunjtë, pasi është një tifoz i Tiranës, por dëshira e tij është të vijojë karrierën tek Istanbul Spor, skuadër që militon në kategorinë e parë në Turqi. Dinamo pritet të jetë sërish ekipi më aktiv në tregun e transferimeve si në dalë.